të lecuar pas vitesh mundime, kështu ndjehen këta pacient pas ndërhyrjes në zemër. Kështu, më fotografin mua me telefonin, momenti që u bëndryre, u vu u nasa, dhe op, filloj hyre në gjakë, shikove të libizre në gjakë, në momenti që ishte blokuar, ishte blokuar, arterje blokuar, arterje majtë, dhe blokuar, dhe op, në momenti që u vu stendër, në moment filloj lëvizje ja. Në moment filloj të unë një firmare e letë dhe më një përmise i dukshëm. Mjek të kualifikuar, stafi besueshëm dhe një pajisje e teknologjisë së lartë. Kjo është njësia më e re e hemodinamikës në vend dhe ndodhet në një spital shtetëror. Kjo pajisje e quajtur angiograf, prodhim i teknologjisë së fundit, bën të mundur që tashmë në spitalin e Fierit të diagnostikohet dhe ndërhyet në kohë reale për të gjithë pacientët që vuajnë nga zemra. Mjeku kardiolog Ndriçim Kallashi është garancia e kësaj sipërmarrje, i specializuar dhe me përvojë në ndërhyrjet koronare, vështirë ta bësh të tregoj për punën e tij, preferon të flasë me pacientët. Këtu ka ardhur një aparatur me shkëlqyer që nuk e di, është një revolucion për Fierin edhe për gjithë pjesën tonë që e prisim me kënaqësi këtë lloj aparature dhe një specializim i mirë për këtë doktor Çimi që kam fjalët më të mira, më të shkëlqyera. Dhe me vërtetë është bërë një punë shkëlqyer. Se kush e ka për këtë punë, din këta që janë të hambukën për këtë punë. Por unë jam aq i kënaqur se edhe puna që është bërë me mua është punë shkëlqyer. Punë nuk e them në kuptimin figurativ e shkëlqyer, një punë për sëmbari tamam për rastet tona, së më tonë. Është revolucion tamam, revolucion në mjekësi. Pacientët kanë gjetur këtu shërim në pak ditë për problemet e zemrës që i vuanin prej vitesh. Ndërhyrja ime doli jo me sukses, po me krye sukses. Këtë ndërhysh 5 herë në zemër, është një rallë. Se unë kam bërë me urnaza, me bypass-e, me tëra. Dhe nuk funksionon? Tani funksionoj aqë mirë sa s'ka me këtë vej. Unë sërgje do të atë shtrirë. Kura i më bëri muaj që po bref. Po gjetëm një mrekullit vërtet. Një vestim shumë të bukur. Një staf shumë të mirë. Dhe qëka është më rëndësishme, shikoj që do të ketë një të ardhme dhe po këthejnë një identitet. Një nga ndërhyrjet e suksesshme të kryera deri tani, rezultoi me arterje të bllokuar. Ndërhyrja në kohë shpëtoi pacientin, jo vetëm nga funksionimi i keq i zemrës, por nga rreziku i infarktit. Po kishin bërë ndërhyrje tani në këtë moment, pasojat të shëndetit në këtë rrezikosh. Tani gjithmonë një arterie e bllokuar është një rrezik shumë i madh. Pas 12 ditësh nga hapja, në këtë repart janë kryer 10 ndërhyrje të suksesshme koronare. Mesatarisht pritet të trajtohet një pacient në ditë. Grupi që do të merret direkt me angiografin koronare, mund të presi edhe 30 pacientë në muaj. Investime për njësinë e hemodinamikës në spitalin e Fierit pritet të trajtojë mira pacient nga i gjithë jugu i vendit. Deri tani për shkak të fluksit në tre repartet e vetme shtetërore në vend, pacientët e kanë përfituar këtë shërbim bashkë me koston e lartë që ofron sektori privat.